por edhe me udhëzimet e reja të Ministrisë Përkatëse të shtyhet për një takim të radhës, por të zëvendësohet me pikën që do të krijojmë një grup punues për shqyrtimin e projektligjit numër 10L030 për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg, sepse duhet ta shqyrtojmë në grup para se ta shqyrtojmë në komision këtë projektligj, para se të lexohet pra për leximin e dytë. Kush është për këtë ndryshim të rendit të ditës? Faleminderit. Konstatoj se është plotësuar rej për A2, formimi i grupit të punës për shqyrtimin e projektligjit numër 10L030 për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg. Në këtë pikë 2, të nderuar kolegë, në bazë të nenit 43 të rregullores së Kuvendit, Komisioni informon grupe pune për shqyrtimin e projektligjeve. Në procedurë kemi projektligjin pra numër 10L030 për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg, andaj propozoj që të formohet grupi punës. A dëshironi që të kemi 3 pjesëtarë në grupin e punës, apo të kemi 5 pjesëtarë në grupin e punës? Deputeti Ferrat. Kryetare, faleminderit shumë për procesin, por para se të propozojmë grupin e punës, është mirë dhe është e udhës që e kemi një draft ligj apo ligj i që në është kthy. Dhe sot sponsorizuesi e ka sjell pas një arsyetim juridik pse është kthy ky ligj. Përveç presidentës që ka dhënë arsyetimin e vet. Dhe është mirë që na me pas një interpretim para se me formu grupin e punës, ose edhe pas, por nuk mund të fillojmë grupin e punës për një projekt ligj që presidentja e vendit ka thonë që është antikushtetues. Unë po flas për çdo të parën dhe ju e kthyt për shkak të ministrisë, që s'na dhat mundësi me diskutu para hapjes rëndit ditës. Është mirë që ky projekt ligj që është kthy sot u hiq për rëndit ditës, me hyjë pikë dhe kërkojmë me pas një interpretim juridik na. Se mund vjen javën tjetër, mund vjen ministri atë tjetër e mjedisit me arsyetu, po na si deputet do të me pas një arsyetim nga sponsorizuesi. E kena mendimin e presidentës dhe vendimin, tash do të me pas një mendim të sponsorizuesit. Na u ka sjellë njëjti, po e tërheqni shumë mirë, për përkrahje edhe pse janë. Po na do të me pas një interpretim apo një ligj draft kritri. Nuk mujmë me morë dhe me shtinë rënditës, pa u ditë kush e ka sponsorizu, pa dhënë një arsyetim, pas një procedurë normale. Kështu që po kërkoj që na me pas në takimet e radhës, kur diskutohet ky projekt ligj, me pas një arsyetim të sponsorizuesit. Më detaju. Kaq kisha se për këtë. Faleminderit. Neve na ka ardhur ky vendim i presidentes jo nga një ministri sponsorizuese në këtë radhë, por ka ardhur direkt nga Kuvendi dhe ka ardhur me kërkesën për shqyrtim të këtij vendimi. Pra, nuk kemi të bëjmë tash me ministrit sponsorizuese, por kemi të bëjmë direkt si komision për afatin që na është dhënë për me shqyrtu këtë projekt ligj, qoftë për vazhdim tutje në Kuvend, për votim të tretë, apo për shqyrtim të metej me Ministrit Përkatëse, ku mund të kthehet ndoshta edhe në pikën 0 sipas përgjigjeve nga Ministrit Përkatëse. Dhe në konsultim me Ministrit, unë e kam marrë në përfundim që ka planet të reja nga Ministrit Përkatëse, duke përfshirë Ministrinë e Ambientit që do të ketë udhëzimet administrative për çështjet e qeseve të plastikës e të tjera, dhe prandaj kërkohet një reflektim më i mirë se sa të ngutemi dhe ta procedojmë në Kuvend apo ta kthejmë në pikën 0, pritet që ne të krijojmë edhe një grup punës bashku dhe të analizojmë këtë projekt ligj e të vazhdojmë tutje sipas planeve të reja të Ministrisë së Ambientit, sepse neni 17 me të cilin është kontestuar ky projekt ligj nga presidentja ka të bëjë me çështjet e ambientit me Ministrinë Përkatëse të Ambientit. Prandaj, unë nuk mendoj që duhet të shtyjmë projekt ligjin përpara nëse Ministria e Ambientit propozon që kjo pikë e rendit ditës të shqyrtohet në bashkëpunim me Ministrinë Përkatëse, ndoshta edhe kërkohet një grup i punës, një komisioni për bashkët e të tjera. Ky është arsyetimi, ndërsa grupi i punës që sot po krijohet nuk ka të bëjë me këtë projekt ligj për mbrojtjen e konsumatorit,
ka të bëj me projekt ligjin e ri që ka ardhur në lexim të parë, është votuar vetë ka ardhur në shqyrtim këtë komision, është votuar në kuvend në lexim të parë dhe është grupi punës në nivel teknik që amandamentohet me propozimet nga të gjithë deputetet e kuvendit të Kosovës dhe i propozohet në afatin e përcaktuar komisionit për amandamentim, por edhe ministrisë që duhet ti marrë ti integroj këto amendamentime. Pra, ne sot kemi krijuar grupin e punës për shqyrtimin e projektligjit numër 10 L030 për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet të veçanta të destabilizimit në treg. Kjo është pika e rëndit të ditës. Prandaj pyetja ishte nga unë që të reflektojnë përbërjen politike në komision, ku shumica duhet të jetë nga pozita. Mund të kemi 3 antar apo 5 antar, mund të propozoni siç propozoni ju, ne e vendosim ose 3 ose 5 antar. Valon? Faleminderit kryetare, unë në këtë grup punës. Faleminderit. Atëherë, po fillojmë nga pozita, kush është i vullnetit që të kontribojë në grupin e punës për shqyrtimin e projektligjit numër 10 L030 për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg. Do me thonë, unë, Dritoni edhe e Jupi. U kry? Rehe? Po. Ndërsa nga opozita, kush mund tjetë kontribues, janë edhe 2 antarë që duhet të plotësojmë. Okej, Janina Ymiri. Na duhet edhe një antar nga opozita. Vetë propozohu. Siguron. Edhe një antar nga opozita. Na duhet me bu amandamente na gjithë qysh. Po. Tash a ecen a sejsen a qysh. A pajtoheni gjithë opozita për emrin e deputetes Duda Balje që t'jetë në rregull? Okej. Faleminderit shumë. Atëherë pas debatit ne po e votojmë këtë përbërje të këtij komisioni me 5 antar, ku unë do të jem si kryesuese, do të jetë deputeti Driton Hyseni, deputeti Ejup Ahmeti, deputetja Janina Ymeri dhe deputetja Duda Balje. Kush është për? Faleminderit, konstatoj se miratohet. Pas debatit edhe votimit, formohet grupi i punës për shqyrtimin e projektligjit numër 10 L030 për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg. Grupi i punës pra ka këtë përbërje dhe njëherë po i përmendi emrat: Rozeta Hajdari, Driton Hyseni, Ejup Ahmeti, Janina Ymeri dhe Duda Balje. Shpenzimet e krijuara nga ky grup pune mbulohen nga buxheti i Komisionit për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi, Tregti dhe Inovacion.